unë ty, po ik, të qifsha rob në ty. Ik të qifsha rob mund pith. Ke mësuar ti fjalën do të pusim. Të qifsha rob to, ja qif kopertoni, ta qifsha gruan e qa ke. Motër qirë. I një të bëjmë i lek, po nani kari dhe me komente kot pa lidhje. Na, po shpërndani çik live në. Kush e ka bërë këtë te, ku te, te live i kujt u bë kjo? Kush ishte në live? Te live i kujt e bën këtë? Po do të qi rob ty mafia, mos e mos më qi rob do të e kupton mafia. Ti qi rob ty mafia, ti qi dhe unë rob ty me komente, kupton? Ti që the ta qift rob mafia, ta qifsha rob dhe unë, ik tani. Motër qiri i vogël, me komente, do më fusësh mua xixa, të qifsha rob pith. Ja se kur të futet ai Aleksi në live, t'ia tregoj live-in. S'di gjë, se unë s'kam parë gjë, pra. Si orë bën këto skena ti me, mua i bën këto skena ti më vinë mua në... Më vinë mua me live hapur ti qeshin aty për live me komentet. Më shajnë mua ti me komentet, ti vinë me live hapur. Bën këto skena. Ore Alex, visha, ti se mafjes të vi kështu të bëj këto skena vlla. Ë Alex. Hajde, zio, hajde. Like share, like share, eci për 400, eci, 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 eci. Për qa është kokë? Kokë më kokë, 351 ti, 351. Kokë më kokë, kokë më kokë. Like share, like share, like share. Lajmërimi, oh, datë bëjmë lajmërimi, një sekond. Jemi 700 veta afërsisht në live. Mos harroni në datën 27, është big matchi më i madh në gjithë Shqipërinë. Natasha me Klevis Çelën. Klevis Çela do vishet si dhëndër dhe Natasha do vishet si nuse. Do bëhet një dasëm e madhe në TikTok. Do thonë Marta Klevisi me Tashën. Like share Tasha, hajde! Ke folur me mafia, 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 mafia. Kush është mafia, re? Like share, like share. O, A se do futesh ti Alex në live, do kërkosh llogariti. Ti Alex, ti Rudian Balliu, ti Mafia, do futesh dhe ti në live. Një mafia se te shpia nuk më bën dot mua skena ti me live hapur kështu të vish. Me i që s'ke trokitur në i derë tjetër, ma tanë se kështë i kanë dhe në piti bubi, të ndej ma tanë në krau tjetër. Gjonër e mafia, mo mi bë mua këto skena. I thash dhe ati vllaj tënde, mora në telefon, s'din dhe gjej. Qa thua më thëmë, ma e kështu i thash. Më kanë ardhur video, mos bëj skena, ti, ti e di shpin time, qa janë këto skena, këtë skena kalamajsh. Me mua do talleni unë për live, ore. Alex, Visha. Po talleni me mua për live jo, ti ore, Redjan Balliu. E kush ka qenë tjetër aty në live? Ti ore, mafie. Like share, like share, çuna mos bëni gabime, çuna, se kumaraku është gati. Pa e keni këto skena, hajde të dy, mos ta qemi. E pas ke qenë dhe ti, hajde të dy. Dhe s'dia gjë unë. Me mua i bëni këto skena ju, do më vini mua me live hapur te shpia juve. Po pse se di populli një shpinë time ku e kam unë? Po pse i bëni këto ju, Alex? O, Zio. Ça i keni këto skena, se s'e kuptoj, unë aty isha te ju në live, 20 minuta, po në 10 minuta. Po lozni ty, be, po lozni me atë lojën këtu. Bëni gabime. Si o më vini mua aty re mafia, si o të shtyn këta aty vëlla, më vini mua aty me live apo. Kishe i ka ndej na krahu tjetër, andej ma tanë. Kure re. Mi që si re na i portje tjetër, andej na i shpije tjetër atje na i porte. Në ato orar. Budalla, djalë se do të kishin rrahur andej, budalla. Mos ka qenë, po ai Pa kara jam këto ti vish tjetë në shtëpi me live hapur ti. Mu si s'ken kalamajsh vlla. Live Unë aty isha në live, bëria 10 minuta me komente. Shpërndani live që Ta i keni këto s'kena kalamajsh. Filloi një luftë e madhe në TikTok. Like e share gjithë. Shpërndani live sa më shumë. E ka marrë 4 herë në telefon, vlla, 4 herë s'ma ka hap telefon, ma hapi vllai vetë. Çuna goca. Çuna goca, gjani ku marrë, Sa shumë shpërndani çka ka live. s'kena kalamajsh, unë s'dija që fare një. Mua kur më thanë në drek kur u futa në live. Ka qenë dhe Kozaku. Amen. Okej. Ja, kur të futen në live ata do vetëm unë t'i sqaroj me ata. Like e share, like e share, like e share. Po futëm edhe mua që t'i sqaroj dhe unë. Që janë këto s'kena, s'kena kalamajsh, vlla. Mbarosh ti t'ja u sqaroj dhe unë njëherë e mirë. Mi mbrëma, Vasil, mi mbrëma, ma. Mi mbrëma çuna që gjithë 400 veta këtu, bravo, respekte. Nuk kemi asnjë mesazh negativ. Dhe respekte për gjithë, bravo ju qoftë. Bravo, bravo, bravo ju qoftë. Lum ato nëna dhe ata prindër që ju kanë rritur, ju kanë edukuar, nuk ka asnjë sharje, asnjë ofendim në 400 veta. Shumë faleminderit, bravo. Këto janë live, pa sharje, pa ofendime. I rashtë të shkërdef të rrobë të shpisë. Mi që s'ka ka vajte në një, te në një port tjetër, vlla. Për zotin, e të ka ndihmuar zoti mafia. Mi s'ke trokitur te në një port shu, vlla. Te në një port ma tanë. Like e share, eci, meci, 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 më të 500. Po skenat e tua me live hapur, me kështu, që bën ti. Nuk janë gjëra të mira, këto janë skena kalamajsh. Mos bëni gabime me Klevis Çelën. Budalla, o budalla. Paralajmërim, paralajmërim, çuna mos bëni gabime të tilla. Takova dhe Lungomare, vlla, po vi për Lungomare, tha. Isha në live aty për Lungomare, pardje, në datë, Mos e ka bërë pa qëllim ai, mos e ka bërë kështu kot pa qëllim ai. E ka bërë pa qëllim, po skena që e bën kështu me live hapur. Dhe mua më shani njerëzit me komente aty e tallin karin me komente. Ta qeshin, ky piçka qeshte mafia piçka. Ike ande matan. Ku vete, ti biesh portës së tjetrit ande. Të mori të theri tjetri. Budalla. Ti e di ku e kam shpinun. Më ke takuar një mijë herë. Ça më ikën ande kot mu? Like e share. E pash, e pash. Të janë këto skena me live hapur. Wow. Jecim like e share, like e share, like e share, like e share, like e share. Shpërndajeni live-in që të gjithë. Hajde se ngecëm dhe ka qitë që Allah. Jecim akoma, ecim, ecim, ecim. Ça do bëjmë tani, do bëjmë luftë tani këtu apo s'do bëjmë luftë fare? Hajde, këtë do fusim, lozim dyshe dyshe. Për momentin s'ka njeri, po presim të vijë mbretëresha e TikTokut. Like e share, kë ke aty ti? Unë kam këtë Ela Kristelën. Futesh me Aurorën ti. Ure me të gjithë futem unë. Po ti me këtë Ela Kristelën, futesh? Nuk e di kush e ka bërë këtë lloj skene, po kur të futen ata në darkë, do vete edhe unë te live aty. Bëni gabime, mos bëni gabime, mos bëni gabime. Po skenat me mua me live hapur kështu nëpër lagje, nëpër kështu. Jo me mua këto skenat. Si kalamajt. Ecim like e share çuna goca, po vonohemi shumë. Po vonohemi shumë. Po vonohemi shumë. Po vonohemi shumë. Eci me njëri të më bëni sa më shumë like. O Klevis, sa të vinë këta tjerët, hape çikë vlla, sa të bëjnë çik like këta, hape një kështu, sa për like. Hape çik për like, vlla. Hape, hape për like. Bëni çik like, bëni çik like. O grupi, bëni çik like të shpërndaj çik like, se kemi një sot, po plasi keq TikToku sot, ha. Po jo se s'ka ardhë te shtëpia ime o vlla, se shtëpinë time e di. Like share, like share, moderatori. Ka ardhë shtëpia ime, ka i kam vetë foto. Moderator. Po mua s'më pëlqen gjëja që e bën me live apo, e kupton? Me mute, me mute. Ta do të bësh ti me do të tallësh kari me mua ti. Të duket vetja na jemi mirë se mua ti. Pasi do futeni sonte, do të sqaroj unë të gjithëve sonte, çka ishit aty te live, se pas e më erdhi mendja mua. Po si bëni këto do skenat, do skenat me mua ju. Po pse na mërzisni o çuna, pse na mërzisni me këto gjëra, pse bëni nga këto gabime kështu, se janë gabimet mira ato. Ti ore vete andej ma tanti filmon lagjen ti me live apo kështu. Like share, like share. Ai tjetri mbase ka mbjell mall te shtëpia, si vetë hap kamerën, jemi ti apo si jemi ti.